jam mbroje të ishte lider botëror dhe përfundove si një mafioz i vogël lokal. Ushite si amerikan, sot Amerikës vet i dole anti-amerikan. Ushite duke i dorëzuar ministrat e pashmëtorët e tu një nga një. Propozitën dhe u përpoqe sërish të flasësh në emër të Amerikës, ti që 14 herë e ke futur emrin në rreth në FBI-n e Shteteve të Bashkuara. Me javë nuk guxove të flasësh për Amerikën nga Surreli, ku ishe strehuar në bunkerit tënd dhe po kaloje atake paniku. Ti që ja shet pasurinë e popullit tënd deri Paskës, deri tje e paraqisje veten si zëri i Amerikës.